dhe vepra dhe të penali. Sepse tash kriminal të na është edhe dikush që i merë 1 vjetë burg, edhe dikush që i merë 40 vjetë burg, sepse janë pjesë të rendit ton, kodit ton penal. Unë mendoj që këtu është shansë e mirë me reflektu që është shërbimi jonë i burgjeve që është shërbimi korektues. Dështim spektakular të rasti i Fatan Hajrizit. Kush do të ketë përgjegjësi për këtë rast? Shteti, arratisja shtetërore. E zotit Hajriz. Shtetërore, që nuk kanë mujt me rikthy, me risocializu atë person, që me e bo të mundur që aj me u kthy si njeri i lirë që punon, e jo me u detyru me u arratis. Zdi a e dini, në shumë shtetën botë, arratisja për i burgut nuk është vepër penale. Sepse ata janë njohin personit nevojën për me qeni lirë. Unë kam qenë në burgje për protesta, kam keni përvoj. Qatë burgosër, po. Shumisa për i tëne menojnë që është bojë pa drejt në lartësinë e dënimit, për shkak. Sepse logarisin që shumë prej motiveve nuk janë përfshi, shumë prej atyne pikave shfajsuse nuk janë përfshi. Kështu që shumë shtetën botë, bile thojnë arratisja nuk është vepër penale, sepse ja njohin të drejten, nevojën dhe dëshiren e personit për liri. Tash na e kemi edhe vepër penale, edhe prapa i po ikë, dhe nuk po ikë një herë, po po ikë 8-9 hera, 10 herë, so ka ikë. Na nuk mujmë mjallon përgjithsin veç ati, dhe mjallon përgjithsin krejt atyre që i paguim ne me toksa tona, që me siguru që një person kur futet në burg, dhe del nga burgu, a i me dal person më i mirë, po jo person më i shkatë për me bo krimin e radhës. E përmendet më herët pak çështjen e veriut të Kosovës, pikrisht serbët të Kosovës jetojnë kryesisht në pjesën veriore dhe ka pasur dje të hënën një vendim të Këshillit të Bashkimit Evropian që u amëncon lëvizjen pa viza të serbëve të Kosovës me pasaporta ilegale të lëshuara nga Serbia. Çfarë do thotë kjo për Kosovën, ky mundësim i qytetarëve serbë për të udhëtuar pa viza në zonën Schengen? Është besoj dështim spektakular i qeverisë, ashtu që i kanë marrë meritat për liberalizimin e vizave të Kosovës, duhet me marrë edhe fajsin për këtë liberalizim të dyfisht apo paralel që pëndodhë në Kosovë, sepse kjo është një farforme po faktizohet sovraniteti i dyfisht mbi Kosovën. Në sytë e evropianëve, hisën në Kosovë kanë po edhe këta institucionet e Kosovës, po kanë edhe institucionet e Serbisë. Sovraniteti i dyfisht, thoni? Po një farë lloji i tillë, sepse dokumente po lëshojnë dy palë për një shtet. Rrëdhimisht, në mbi këtë shtet kanë sovranitet të dyfisht këto dy palë. Sa më shumë që zgjasim punën e dialogut, sa më shumë që bëjmë veprimet një anshme që në sytë të ndërkombëtarëve kanë me pasi shtypje e pakicave, sa më shumë që tentoj me fitu territor në teren për kunder zhagitjeve në dialog, shteti jonë ka me dështu ndërkombëtarisht. Këto fitorët e vogla sovraniste që unë i quj, që janë si sekuencat e bukrat një filmi, nuk vlejnë kur gjë heq për ne nëse filmi në përfundim përfundan keq. Si ju duk, reagimi i qeverisë Kosovës për kitaze me këtë vendim të Këshillit të Bashkimit Evropian? Qa kanë me thonë këta? A kanë me marrë në herë në e fajsi, në e përgjithsi? Kur gjë heq? Këta vishë kanë me thonë, BE-a është e pa drejt me në? A ka mundur Kosova të bëjë me shumë, zotin Nushi, që ta bindë Këshillin e Bashkimit Evropian, që të mos ndodhë një gjë të tillë? Kosova nuk mundi me bindë Këshillin e Evropës për me antarësu aty heq. Zia dini, na jemi në prag të antarësimit dhe s'mujtë të mua. Edim, shumë mirë. Bile? Dy fazat, atështuar, kështë ishte asociacione për të lëguar në konstitusë. Bile, që ndodhi mas kësoj, e aprovu një ligjë për mediat, që ishte në kundërshtim flagrant me rekomandimet e Këshillit ku ti jetu prit me u antarësu. Kjo është logjik izoluse. Ma dje kishtë edhe një letër zotimi edhe nga krerët shtetit. Për ato mësë flasin, ato manipulimet që i kanë tentu ata mi abo Evropës, sigurisht që atje s'kanë me pioj, sepse ata evropianët që janë përfshirë në këtë proces nuk kanë me garu këtë në zgjedhje. Ata nuk tutën për votat e Kosovarve. Ata i njojnë të veprime populise. A më ndoni se kë vendem i Këshillit Bashkimit Evropian nuk kontribuan në integrimin në serbët të Kosovës, në jetën institucionale, publike, ekonomike, të tjera? Normalisht që nuk kontribuan, qysh nuk po kontribuojnë as vendimet e qeverisë, sepse qeveria ka pas një qasje vetëm me, le të themi, me shkop kashi integrimit sërbëve. Ne nuk kemi po, halo.